Dytë? Po. Sa mirë. Sa vjet i ka? Po, mu bon qefi shumë, me jetë më rëllë, se ishte shumë i zgjut, Me mjekër. gjithë të tre Me gjuhë. mjekër. e Po. Sa vjet i ka? Po, 10 vjet. Bu. Nga që ka nanën kështu me origjinë. Sa mirë. Tani në gjithë me Turqinë e folin, turqisht, gjermanisht edhe anglisht. A shkon e herë Ama ti atje? mindsetin komplet amerikan. A shkon e herë me vizitu atje, a veç vjen këtë? Unë në fakt Kur nuk bëjmë këto shkoj gjëra më gjithmonë shumë, më në shumë, më Zvicër. shpejt, më shumë drejtë e kanë mama. Kujdes, po. Tre veni kom që mos më shkel. Si do që t'jetë Situata. situata, At- nëna pa po. diskutuar. Doktor Uzhdiu, Turqi, Zvicër dhe Angli. Okej. Mirë jam shtu. Jo. Në vendin tënd. Po, s'ka ma mirë. As nuk du me lënë kurrë. Qa do që të kem? Ama i kupton gjanat po menaj tash, e din jetën, gjanat. Po. As nuk i plas shumë kur mirë. fëmijës keq. E din. S'do i kisha fol Po kurrë, prapë. kupton? No, Jo, as- Asnjëherë mos Mirë fol as keq keq. për jetën që e ke Fare, pas. zero deri As i herë. në Kurrë. tu. Jo, bro. Ja pare është vendimi juaj. Ka babë, ka nënë dhe babë dhe Është nënë. shumë mirë, jo, bro. Viktim Se po, po. Është një super Fëmija shtet. është i pafajshëm, Pafajshëm, që bravo. thua Vetëm është... Sa të që është në Vetëm shtet, sa të që është në shtetin e pavarur, çka të që të jetë përderisa Ose prindi i fol bëhet keq për prindin, ai demoralizohet. Vet, psiqikisht, mentalisht edhe çka të që të jetë. Kështu që Allah kohë që si ke fol kur keq. Kur, bro, Prindin e kur, vet. kur, kur. Kur as nënës ti si kom fol keq. Allah i koftë. Që ose Djali po menaj. Po, dua unë. Allah i koftë që edhe nëse Nuk e mendon fare po supozoj ka fol dikush si ka ngua ato fjalë dhe vjen. Që mund t'i bësh atij fëmijë. Por sa zbriti, erdhi para 6 muaj që erdhi, që kisha shumë 4 vjet pa pa. Ka nënë keqen. Sa ka zbrit sa më taku, I'm your daddy, thash unë jam babi, ja. Ha. Më tha, u ul që e mora në vend para aty në makinë, edhe më tha, më premto që s'do më lesh ma. O, Ka dhe baba që si I thash, me menjën time, kaq i zgjut. A, edhe unë e kam një shok që është që të njëjtën gjë që ja pas e bote. Edhe ai jeton në Zvicër, e, po mendoj ai shoku jam jeton në Zvicër, dhe djali vet jeton në Kosovë. Pse? Edhe i shart ky në Kosovë për me marrë djalin anena, edhe tash t'ja bëj ke Këto. e, bab më së mleth thaj ke, më së mleth Gushi, në Kosovë për bab thaj ke, po du më ardh me ty. Gushi, po. Po du më ardh thaj ke me ty, më së mleth në Kosovë të s'po du me nejt, thaj ke, po du më ardh me ty. qa me i tha? Ej, ka i ke tani baba i vet, ej, si fëmija. Qa është? Ka i ke. E, shpesh herë, shpesh herë një... E, a u lirua i dhoma. Shuni! A tha banor? Jo, orti. Tjerët Do që tha banor. Tjerët fshihen me këmisha. Për një me mu më do Apo jo? tha banor. Ajo, hajde ul, hajde se të Jo më burr, rri, rri më burr, po ik se s'du më të pa me sy, po ik! Ik mos pre! Shpesh herë njerëzit nuk e menojnë të Unë kam sane. para dur, po forca e saj plako. Okej, durova. Ama veç fëmija i bartin krejt gjanat e prindit. Po, i bro, po bartin. unë pranej, se e di se krejt do i kaloj fëmijë stresi edhe këtë gjëna, pranej nuk ju kom përzi, jo, du me majt unë, jo, ku je ti, pse s'ma ke pru, pse s'ki bon kështu, pse s'ki... Faleminderit. ha. Bravo. Se vetëm ma keq bëhet situata. Okej. Le ta kuptojnë gjithkush, Ti kanë gjeta? të reflektojnë. E kupton vetë veteu ai. E kupton vetë veteu ai. Po edhe nuk don me kuptu, se ka pas kohën me kuptu, po s'po don. A s'po don, okej. Kur e ke taku për herë të parë, sa veti ka pas? Qa pa? Unë e kom lënë 2 vjeç e gjys. Po i ma të fik, më. Ore, je në televizor. E të një herën tjetër kur e ke taku? Atëherë kom taku e masi viti kur u ndau. Në atë moment, Atëherë 4 vjet se kom pa hiç. parë, unë e kam ditë, okej, kështu Atëherë para Ke 6 pas muaj. kontakt përmes telefonit? Jo. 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 Edhe ka ditë që ti je baba i vet.